djedli përshkoj trajektoren nga linja të këpërëndimi. A gati prej kumajet e bjergjve. Bas pak do të përëndonte. Unë isha në borën e shtëpisime në afërsit e katedrales. Krye punën e përreshme për fundjavë. Kositin e barit para shtëpis. Për deri sa makina kosice kryen të punën e saj, përqendrimin tim e prishën disa zëra femijesh tek dilin nga katedralja. Grumbulli femijëve ekskursionist vraponte te poshtë të zës rrugicës, kundru Almeje, në drejtim të rrugës kryesore. Alo, mami. Tash po nisim për shtëpi, mos u bë marakti. Një djalë me flokë të verdhë, një 10-11 vjeç, i drejtoi nënës e tij në telefon. Dhe ashtu me telefon në dorë mori tatë pjetë. Përderisa pamin e tij e mbuloi shtëpia fqinje tim. U dëgjua një ushtim frenuese kamioni. Heshtje pak sekondësh. E përcjell me një limeritje trishtuese fëmijësh. Lash makinën kosice dhe vrapova në drejtim të rrugës kryesore. Mbas pak sekondash arrita te kryqëzimi. Një kamion me ngjyrë të gjelbërt ishte ndalë një 50 metra tutje kryqëzimit, diagonal me vijën e bardhë të rrugës. Dy vetura policie erdhën më të shpejt në vendin e ngjarjes. Djali me flokë të verdhë ishte shtrirë mbi asfalt. Sy të hapur të shikim të shtangët, nga goja i rrjedh të gjak. Policët e morën me të shpejt djalin dhe u nisën drejt spitalit rajonal. Vetura e policisë përcjell nga alarmi i trishtues u tret me të shpejt në rrugë, duke lënë pas një dank të madh gjaku dhe aparatin telefonik të djalit. Një burr i hajthëm, rreth 50 vjeç, me flokë të thinjura, e kishte kap kokën me duart dhe bënte veprime të shtrregullta. Ishte kamionisti. Një nga policët e mbetur e merrte në pyetje kamionistin e qëndruar. Dy policëtarë kufizonin me shiri të vendin e aksidentit. Përderisa policët kryenin punën e tyre, telefoni cingronte. Pushonte pak, prapë cingronte. Me siguri ishte ama. Mund të kishte parandjer diçka. Telefoni nuk mund të ngriste kurse, bëj ekspertiza. Pastaj kjo zhurmë telefoni u përzije me një qingrim tjetër aparati. Ishte sinjali radiolidhës së njërit prej policëve. Kolegë, e bëm të pamundur. Mjekët sa po konstatuan në vdekjen e djalit. Ishte zëri që vinte për te aparat. Policit ju zbetjen i ftyrës. Mori aparatin dhe vendosin në brez. Bezdishëm tani më kryen të punën e ti. Në anën tjetër të rrugës, kamionisti vazhdon të endet merën e pyetje. Djeli nuk duke me gjekundi. Kishte përëndu për sonde. I sigurt se nesër do t'linë për sëri. Ama jeta fizike këti djalit vogël, kishte përëndu për gjithmonë. E sigurt se nesër mja nuk do t'linë prapë. Ky tregim mund të duket paksa poetik, ama është ngjarje vërtet. Për jetim personal, motivi më brendshëm për të dalë sot para jush. Kjo ngjarje ka ndodhur një javë para se ta shkruaj këtë tekst, në afërsitë të shtëpisë sime.